Prokuroria nuk i ndje kallëzimet e bëra për shkeljet dhe dëmet ekonomike nga kontrolli i lartë i shtetit. Jemi në 21 procese gjyqësore, 21 procese gjyqësore penale në cilat kemi kundërshtuar vendimin e prokurorisë për pushim çështje. Jemi në procese të tjera gjyqësore në cilat ne jemi pa letret. Por pavarësisht këtij shqetësimi, Kuvendi i Shqipërisë vijon që t'i kërkojë KLSH-s auditime të reja. Me një kërkesë të ngjashme këtë herë për rrugën e kombit është përballur këtë të mërkurë në Komisionin e Ekonomisë kreu i KLSH-s, i cili nuk e ka komentuar kërkesën, por nisur nga detyrimi ligjor duhet të nisë nga puna për të zbardhur shpenzimet për ndërtim, por edhe fondet për mirëmbajtjen. Të fillojmë të kuptojmë sa para kemi paguar, çë vepër kemi ndërtuar, çfarë kemi lënë mangut, dhe natyrisht sa para të tjera duhet paguajmë si qytetarë të vendit për të përfunduar një vepër dhe mirëmbajtur atë në kohë. Ky lloj sensibiliteti vjen në një kohë kur është rihapur sërish debati për tarifën e qarkullimit në rrugën e kombit, në përfundim të afatit 60 ditor që kreu i qeverisë kishte vënë pikërisht ditën kur protestat e dhunshme shkatëruan të gjithë investimin e bërë. Në lidhje me investimin në këtë rrugë ka qenë nën hetim ish ministri i transporteve në atë kohë, Lulzim Basha, sot kryetari i PD-s, edhe pse të dhënat janë konfidenciale, kreu i Komisionit të Ekonomisë, tha se shkeljet të mëdha ligjore janë bërë edhe në procesin e privatizimit të Hotel Dajtit, dhe kjo është bërë gjatë qeverisjes së djathtë. Do të duhet kujtoja që privatizimi i Hotel Dajtit është një nga çështjet e nxehta, e ndet pasbardhura. Për fat të keq të prokurorisë së Republikës, të pahetuar, askujt nuk na shkonte në mendje se ishte cënuar ligji për Bankën e Shqipërisë apo ishin cënuar parimet e politikës monetare. KLSH ka konstatuar një dëm financiar në buxhetin e shtetit prej 11.5 miliard lekësh për vitin 2017, ku peshën më të madhe e zënë lojrat e fatit.